Dhuratat janë ato që mbi zotërojnë në këto periudhë festash. Një nismë në Bira Tirana ka dhuruar pako për fëmijët në nevojë të shkollës Ali Demi. Edhe pse mund të mos kenë patur mundësi që të kenë dhurata nga të afërmit e tyre, këta fëmijë festojnë ndërimin e viteve, ashtu si gjithë bashkëmoshatarët e tyre. Në filozofin tonë, në misionin tonë, është një marrëdhënie shumë e ngrohtë midis kompanisë dhe njerëzve në nevojë, familjeve në nevojë. Me këtë rast dëshiroj t'i uroj gëzuar festat e vitit të ri gjithë shqiptarëve, në mënyrë të veçantë klientëve të Birës Tirana, të kësaj kompanie gjigande, të kësaj ikone të industrisë ushqimore në Shqipëri, e cila jo vetëm këtu, por edhe në mjaft shkolla të tjera dhe në shtëpitë e fëmijës do të organizoj shpërndarje dhuratave që edhe ata të ndjejnë dhe të festojnë së bashku me birën tonë, me produktin tonë, festat e fund vitit. Edhe për drejtoreshën e shkollës Ali Demi, në ambientet të së cilës u shpërndan pako dhe dhuratat për fëmijët, ky model është një shembull që duhet ndjekur nga të gjithë. Do të falenderoja zotin Luan Bregasi dhe kompaninë Bira Tirana, të cilët janë gjithmonë në mbështetje jo vetëm të familjeve nevojë, po për çdo familje që ka nevojë dhe dëshiron që këto festa t'i kalojnë në tavolinë të ngrohtë. Ndërimi i viteve është një periudhë shpresë, solidaritetit dhe dashurisë, sidomos për fëmijët dhe ata që kanë më shumë nevojë.